Vakfi skandalozni odluki na sudia. Ky është vendim skandaloz i gjykatës dhe gjykatëse Suzana. Si mund të sillet vendime në nshkrime dhe vull të falsifikuar? Edhe në nshkrimi i reisit gjithashtu është falsifikuar. Dhe si ka sjell vendim gjykatësja pa miratim të bashkësisë fetare islame për dorëheqje që nuk ekziston? Donse Muamer Veseli nga bashkësia fetare islami insiston se dokumentet që i ka dërzuar Skender Buzaku në gjykat janë të falsifikuara, ki fundit thos se janë originale, dhe se për personat që kanë falsifikuar, do të fletë gjykata. Ata mund të falsifikojnë tani, çka duan vetë, sepse pikërisht kanë këmbëngulur që ta mbajnë në uzurpim objektin. Dhe për ata mund të bëjnë falsifikime tani, çka dojnë. Kurse këtyre akuzave mund të përgjigjemi se gjithë lënda është në gjyq dhe mund t'i bëjnë ekspertizë dhe do të dalin faktet se do të shikohet në fund se kush ka falsifikuar. Kemi për krajen e prej miftive, prej antarve të riasetit, prej hoxhallarve, prej besimtarve. Nga gjykata themelore, Shkupi i përmes web faqes së tyre u përgjigje në pyetjen e gazetarve sa është falsifikuar akti i dorëheqjes së Reis Ulema Sulejman Rexhepit. Në lidhje me pyetjen e një pjese të mediave se është falsifikuar apo jo dorëheqja e parevokueshme e Reis Ulema Sulejman Rexhepi, ju njoftojmë se kjo mund të jetë lëndë në procedurë tjetër. Në procedurë në përputhje me ligjin për pozitën juridike të kishës, bashkësisë fetare dhe grupit religjios dhe të njëjtat i shpreh me vendimin për ndryshim. Të gjitha vendimet në kërkesën për ndryshimin e Reis Ulemas janë me vull të bashkësisë fetare dhe me numrin e regjistruar të bashkësisë. Dje në gazetën zyrtare është publikuar vendimi i gjykatës themelore Shkupi 2 për emërimin e Skender Buzakut si kryers i funksionit të Reis Ulemas në Maqedoni. Buzaku sot tha se pret që të kalojnë fesat dhe të marrë detyrën në bashkësinë fetare islame.